Disciplina e pastërtis. Njeriu mjafton të ndezë televizorin dhe vetëm për pak minuta mund të ndjesh nxehtësin e pshëndjellëse dhe shtypse të kohës sonë. Pjesa më e madhe e shtypjes është vulgare. Një udhëtim i mërzitshëm për rreth kanaleve televizive në mesditë gjithmonë zbulon të paktën një çift të mbështjellë me çarçaf në krevat dhe shumë monotoni epshore. Kamera fokusohet fare afër, bardhë e zi, mbi një fytyrë mashkulli plot epsh, ku mbi vendoset një flak jeshile që më vonë kthehet në një shishe parfumi Obsession Calvin Klein. Ndërsa fytyra artikulon dëshirën për të. Spotet televizive më të reja shfaqin imazhe kinematografike delikate me prozë nga Lawrence. Ta njohësh atë, të mbledhësh atë. Dhe pikërisht me Madame Bovarin e Flauberit, ndërsa ajo vjen vërdal në dhomën e gjumit të dashnorit të jashtëligjshëm. Avulli ngjitës i epshit depërton gjithçka në botën tonë. Por pavarësisht gjithë kësaj, shumë sensualist dëshirojnë më shumë. Profesor David Richard, i shkollës juridike të Universitetit të New Yorkut, i cili mbron lirin për pornografin ekstreme, argumenton se pornografia mund të shihet si mjeti unik i seksualitetit. Një pornotopi. Një pikpamje kënaqësisë epshore në kremtimin erotik të trupit. Një koncept i lirisë lehtë pa pasoja. Një fantazi e shfrenimit të papërsëritshëm e të përhershëm. Pornotopi. Kjo është fjala. Tingëllon si një zonë e reshtes në Disneyland. Autotopi, pornotopi, fantazistan. Absurde. Ne mendojmë se ashtu është, por trishtueshëm. Argumenteve të Richardit faktikisht po u jepet rëndësi serioze sot. Nuk është çudi që jetojmë në një kulturë që djersin epsh nga poret e saj. As kisha nuk ka shpëtuar, pasi shumë veta në kishën e sotme janë përcëlluar në këtë nxehtësi. Kohët e fundit, Leadership Magazine bëri një anketë me 1000 pastor. Pastorët treguan se 12% e tyre kishin kryer kuror shkeljen ndërsa ishin në shërbes. Një nga 8 pastor. Dhe 23% kishin bërë diçka që e konsideronin seksualisht të papërshtatshme. Christianity Today anketoi 1000 nga abonentët e vet që nuk ishin pastor dhe vërejti se shifra ishte thuajse dy fish. Me 23% që thanë se kishin pasur marrëdhënie seksuale jashtëmartësore dhe 45% që treguan se kishin bërë diçka që ata vet e vlerësonin seksualisht të papërshtatshme. Një ndër katër burra të krishterë janë kurorë shkelës, dhe thuaj se gjysma janë sjellë në mënyrë të pahishme. Statistikat janë tronditse, sidomos kur kujtojmë se lexuesit e Christianity Today priren të jenë me arsim të lartë, drejtues kishash, pleq, djak, mbikëqyrës të shkollës së dielës dhe mësues. Nëse kjo është gjendja e udhëheqësve të kishës, sa më e rëndësh situata e anëtarëve të zakonshëm në bashkësi? Vetëm Perëndia e di. Kjo na çon në një përfundim të pashmangshëm. Kisha ungjillore bashkëshore, e parë në përgjithësi, është korintase deri në palë. Ajo vazhdon të zjej në lëngjët e shkrirat e epshit të vet, kështu që nuk është çudi që kisha ka humbur mbështetje në shenjtëri. Nuk është çudi që është kaq e ngathët në disiplinimin e antarëve të vet. Nuk është çudi që shpërfillet nga bota si e panevojshme. Nuk është çudi që shumë prej fëmijëve të vet e mohojnë. Dhe nuk është çudi që e ka humbur fuqinë e vet në shumë vende dhe që Islami dhe fe të tjera të rreme po kthejnë shumë në radhët e tyre. Epshi është dukshëm pengesa më e madhe për perëndishmërinë ndër burrat sot dhe po bën kërdin në kishë. Perëndishmëria dhe epshi përjashtojnë njëri tjetrin në mënyrë të ndërsjellë. Dhe ata që gjenden në kthetrat e epshit nuk mund të ngrihen kurrë në perëndishmëri, ndërsa i shtrëngon dora e djersitur e epshit. Nëse do ta disiplinojmë veten për qëllimin e perëndishmërisë, sipas 1 Timoteut kapitulli 4 vargu 7, duhet të fillojmë me disiplinën e pastërtisë.
duhet ketë ca nxehtësi të shenjtë, ca djerës të shenjta. Mësime nga një mbret i rënd. Ku duhet të shkojmë për ndihmë? Shëmbulli më udhëzues në tërë fjalën e Perëndis është përvoja e mbretit David, siç rrëfehet tek letra e dytë e Samuelit, kapitulli 11. Fillojmë me jetën në maj. Ndërsa rrëfimi fillon, Davidi gjendet në majën e karrierës së tij të shkëlqyer, aq lart sa askush tjetër në historinë e Biblës. Që nga fëmëria kishte qenë i dashuruar plot pasion me Perëndin dhe i pushtuar nga një ndjeshmëri jashtëzakonshme e shpirtit, siç vërtetohet nga fjalët e Samuelit kur e vajosi atë mbret. Njeriu shikon pamjen, kurse Zoti shikon zemrën. Perëndis i pëlqeu çfarë pa. Perëndis i pëlqeu zemra e Davidit. Ai kishte një zemër guximtare, siç u provua kur u ndesh me Goliathin, dhe nuk i la gjë mangët retorikës së frikshme të gjigandit, duke ju përgjigjur me disa fjalë therrëse deri në palcë. Dhe pastaj, u sul si shigjet në betejë, duke angjeshur Goliathit në lule të ballit. Davidi kishte një personalitet prototipi sanguin, plot gëzim, entuziazm, siguri dhe me energji karizmatike të papërballueshme. Ai ishte poeti, psalmisti gojëmbël i Izraelit, aq i vetëdijshëm për Perëndin dhe veten, sa psalmet e tij prekin telat e zemrës e njeriut edhe sot. Në udhëheqjen e tij, ishte bashkuar gjithë Izraeli. Davidi vështirëse dukej kandidat për katastrofë morale, por mbreti ishte i cënueshëm, pasi kishte të meta të padiskutueshme në sjelljen e tij që e lanë të zbuluar ndaj tragjedisë. Pandjeshmëria. Libri i dytë i Samuelit, kapitulli 5, që regjistron fillimin e marrjes së pushtetit nga Davidi në Jeruzalem, përmend thuajse si diçka anësore se pas arritjes së tij nga Hebroni, Davidi mori konkubina dhe bashkëshorte të tjera nga Jeruzalemi. Kjo na thuhet tek vargu 13 i kapitullit 5. Duhet të vërejmë dhe të vërejmë me kujdes se marrja e bashkëshorteve të tjera nga Davidi ishte mëkat. Ligji për të rirë kapitulli 17, që përcaktonte standardet për mbretrit e brenj, urdhëronte që ata të përmbaheshin në tri gjëra: mbajtja e shumë kuajve, marrja e shumë bashkëshorteve dhe grumbullimi i sasisë së madhe të argjendit dhe arit. Davidi u përmbajt në pikën 1 dhe në pikën 3, por dështoi kretësisht në pikën 2, duke grumbulluar me dashje një harem të konsiderueshëm. Duhet të kuptojmë se pandjeshmëria në rritje ndaj mëkatit dhe rënja për pasoj nga shenjë kishin zënë rënjë në jetën e Davidit. Grumbullimi i bashkëshorteve nga Davidi, ndonë se ishte i lishëm dhe nuk konsideroj si kuror shkelje në kulturën e kohës, ishte me gjithatë mëkat. Kënaqësia e fshore e mbretit David e bëri atë të pandjeshëm ndaj thirrjes së shenjtë të Perëndis në jetën e tij, si edhe ndaj rrezikut dhe pasojave të rënjes. Shkurtimisht, përqafimi nga Davidi i jep shndjelljes së lejuar në shoqëri, e bëri atë të pandjeshëm ndaj thirrjes së Perëndis dhe e bëri të bjerë lehtësisht prej mëkatit fatal të jetës së tij. Burra, është e shndjellja lishme, janë kënaqësitë pranuara në kulturën tonë që do të na rrezojnë. Të shikuarit e çdo programi televiziv për orë të tëra, gjë që jo vetëm pranohet kulturalisht, por edhe pritet nga mashkulli amerikan, është e keqja më e madhe që sjell pandjeshmërinë. E folura që pritet prej mashkullit, me dy kuptime, humori banal, të qeshurit me gjërat që duhet të na bëjnë të skuqemi prej turpit, është një tjetër e keqe vdekjeprurëse. E pshndjelljet e pranuara i kanë zbutur tinëzisht burrat e krishterë, siç e provojnë qartë edhe statistikat. Burri që i dorëzohet pandjeshmërisë prej epshndjelljeve të lishme, është në prag të rënjes. Më pas, vjen çlodhja.
Emeta e dytë në sjelljen e Davidit, që e la atë zbuluar ndaj katastrofës, ishte çlodhja nga masat e rrepta dhe disiplina që kishin qenë pjesë e jetës së tij aktive. Davidi ishte në moshë të mesme, rreth 50 vjeç, dhe fushatat e tij ushtarake kishin qenë aq të suksesshme sa nuk ishte nevojshme që ai të shkonte vetë në luftë. Me të drejtë, ja besoi punën e spastrimit Joabit, generalit të tij të aftë, ndërsa vetë u çlodh. Problemi ishte se çlodhja e tij përfshiu edhe jetën morale. Është e vështirë të ruash disiplinën e brendshme kur çlodhesh në këtë mënyrë. Davidi ishte në mënyrë të pashmangshme i cënueshëm. Davidi nuk dyshoi se ndonjë gjë e pazakontë do të ndodhte atë ditë fatale pranvere. Ai nuk u ngrit duke thënë: "O sa ditë e bukur, them se do të krye një kuror shkelje sot." Mos shkoftë dëm ky mësim për ne, burra. Pikrisht, kur mendojmë se jemi më të mbrojtur, kur nuk ndjejmë nevojnë të vazhdojmë të ruhemi, të kujdesemi për ndeshmërinë e brendshme, të disiplinojmë veten në perëndishmëri, atëherë do të vijë tundimi. Më pas vjen fiksimi. Në fillimin e vitit të ri, në kohën kur mbretërit shkojnë të luftojnë, Davidi dërgoi Joabin me shërbëtorët e tij, me tërë Izraelin për të shkatëruar vendin e bijve të Amonit dhe për të rrethuar Rabahun. Por Davidi mbeti në Jeruzalem. Një mbrëmje u ngrit nga shtrati i tij dhe filloi të shëtisë në terracën e pallatit mbretëror. Nga terraca, pa një grua që po bënte banjë, dhe gruaja ishte shumë e bukur. Kështu Davidi dërgoi të kërkojë informata për gruan. Dhe i than: "Është Bathsheba, bija e Eliamit, bashkëshortja e Hiteut Uriah." 2 Samuelit, kapitulli 11, vargjet 1-3. Kishte qenë ditë ngrohtë dhe po vinte mbrëmja. Mbreti bëri një shëtitje mbi çati për ajër të freskët dhe për të soditur qytetin në muzg. Ndërsa vështronte, syri i kapi trajtën e një gruaje jashtëzakonisht të bukur, që po bënte banjë pas pak modesti. Lidhur me bukurinë e saj, në ebrahisht thuhet hapur: gruaja ishte shumë e bukur. Ajo ishte e re, në lule të moshës dhe dritijet e mbrëmjes e bënin edhe më joshëse. Mbreti e vështroi dhe vazhdoi ta vështronte. Pas shikimit të parë, Davidi duhet ishte kthyer më njan dhe të shkonte në dhomën e tij, por nuk veproi kështu. Vështrimi i tij u bë shikim mëkatar. Dhe pastaj soditje epshore djegse e djersitur. Në atë çast, Davidi, i cili kishte qenë një njeri sipas zemrës së Perëndis, u bë një plakush i pist lapangjos. E mbërtheu një fiksim plotepsh që nuk mund të mohohet. Dietrich Bonhoeffer ka bërë vëzhgimin se kur epshi merr kontrollin, në këtë çast Perëndia humbet gjithë realitetin. Satani nuk na mbush me urrejtje për Perëndin, por me aresën e Perëndis. Çfarë urtësie e pamas gjendet në këtë thënje? Kur na mbërthen epshi, realiteti i Perëndis zbehet. Sa më shumë i nguli sy Davidi, aq më pak u bë real Perëndia për të. Jo vetëm u zvoglua vedia e tij për Perëndin, por Davidi humbi edhe vedien për identitetin e tij, thirrjen e tij të shenjtë, brishtësinë e tij dhe pasojat e pashmangshme të mëkatit. Këtë bën epshi. Këtë ka bërë miliona herë. Perëndia zhduket nga sytë e veshur me epsh. Burra, e vërteta kërkon të shtrojmë disa pyetje serioze. A është zbehur Perëndia nga pamja juaj? A e shikoni dikur me ngjyra të shndritshme, por tani kujtimi i tij është mjegulluar si një fotografi e vjetër e zverdhur? A keni një fiksim të palishëm që është bërë gjithçka që mund të shihni? A është gjëja më reale në jetën tuaj dëshira juaj? Nëse është kështu, jeni në telashe serioze. Disa hapa vendimtar janë të nevojshëm, siç do ta shohim edhe më vonë. Kalojmë tani tek racionalizimi. Nga fiksimi i vdekjeprurës, mbreti David ra në një nivel më poshtë, që është racionalizimi.
Kur synimi i tij u bëi qartë për shërbëtorët, njëri u përpoq ta bënte të ndërronte mendje duke i thënë: "A nuk është kjo Bathsheba, e bie Eliamit dhe bashkëshortja e Hiteut Uriah?" Por Davidi nuk do të zbrapsej. Një racionalizëm i stërmadh ndodhi në mendjen e Davidit, ndoshta ashtu si Alan Petersoni ka sugjeruar në librin Miti i Barit më të blerët. Uriahu është ushtar i shkëlqyer, por ndoshta nuk është edhe aq bashkëshort apo dashurues i tillë. Vite më i madh se ajo dhe do të jetë larg për një kohë të gjatë. Kjo vajzë ka nevojë për pak ngushëllim në vetminë e saj. Unë mund ta ndihmoj me këtë. Asnjë njeri nuk do të lëndohet. Nuk e kam me të keq në këtë rast. Ky nuk është tepsh. E kam provuar atë shumë herë. Kjo është dashuri. Nuk është njësoj si të gjesh një prostitut në rrugë. Dhe Perëndia e di këtë. Dhe shërbëtorit i tha: "Ma sillni këtu." Pikërisht, mendja e kontrolluar nga epshi ka një kapacitet të pafundë për racionalizim. Si mund të jetë keq një gjë që sjell të tillë kënaqësi? Pastaj, vullneti i Perëndis për mua është jemi lumtur, sigurisht ai nuk do të më mohonte ndonjë gjë që është thelbësore për lumturinë time. Dhe kjo është e tillë. Kjo është një çështje dashurie. Unë po veproj në dashuri, dashurinë më të lartë. Martesa ime nuk ka qenë kurrë vullneti i Perëndis që nga fillimi. Ju të krishterët dhe qëndrimet tuaja të ngushta gjykuese më bëjnë të vjellë. Ju po më gjykoni. Ju jeni më katar, më të këqinj se sa do t'jemu ndo njëherë. Dhe pastaj vjen degenerimi. Kuror shkelja, gënjeshtrat, vrasja. Pa ndjeshmëria, çlodhja, fiksimi dhe racionalizmi në rritjet e Davidi, e shtyn atë në një nga rënjet më të mëdha në degenerim. Davidi dërgoi lajmëtar për Tamar. Kështu, ajo erdhi tek ai dhe ajo ra në shtrat me të. Pastaj u pastrua nga papastërtia e vet dhe u kthye në shtëpinë e vet. Gruaja mbeti me barë dhe ja njoftoi Davidit duke i thënë: "Jam me barë." Vargu 4 dhe 5. Davidi nuk ishte i vetëdijshëm se kishte ecur drejt greminës dhe po binte dhe se realiteti do të shfaqej nga çasti në çast. Fundi po afroi me shpejtësi. Të gjithë jemi në dieni të sjelljes së neveritshme të Davidit, ndërsa u kthye në një gënjeshtar dhe vrasës me paramendim në planifikimin e vdekjes së Uriahut për të mbuluar mëkatin e tij me Bathshebën. Mjafton të themi se në këtë kohë në jetën e mbretit Uriahu i dheur ishte burr më i mirë se sa Davidi i kthjellët. Një vit më vonë, Davidi do të pendohej në nasjet e profetit Nathan. Por pasojat e idhura nuk mund të zbeheshin. Siç është vënë shpesh në pa, ishte shkelja e urdhrit të 10, pra lakmimi bashkëshortes së të afërmit, që e bëri Davidin të kryej kuror shkelje, duke shkelur kështu edhe urdhërimin e 7. Pastaj, në mënyrë që të rëmbente bashkëshorten e të afërmit, duke shkelur me këtë urdhërimin e 8, ai kreu vrasje dhe shkeli edhe urdhërimin e 6. Ai bënd, duke bërë dëshmi të rreme kundër vllajt vet. Gjithë kjo solli çnderim për prindrit e tij dhe kështu shkeli dhe urdhërimin e 5. Në këtë mënyrë ai shkeli të gjitha urdhërimet që përmbliden me porosim për të dashur të afërmin si veten. Urdhërimet nga 5 deri në 10. Dhe duke bërë kështu, ai çnderoi edhe Perëndin, duke shkelur rjedhimisht edhe 4 urdhërimet e para. Mbreti David mori tatë pjetën nga kjo e në vazhdim, pavarësisht pendimit të tij të lavdërueshëm. Foshnja e tij vdiq. E bija, Tamara e bukur u përdhunua nga gjysmë vllai i saj Amnoni. Amnoni u vra nga vllai i Tamarës Absalomi. Absalomi ushqeu një urrëtie të tillë për Davidin për shkak të degradimit moral, saqë u dhoqi një rebelim nën tutelën e Ahithofelit, gjyshit që mbetur të Bathshebës. Mbretërimi i Davidit humbi buzëqeshjen e Perëndis. Froni i tij nuk e rifitoi më kurrë qëndrueshmërinë e mëparshme. Burra, duhet ta kuptojmë se Davidi nuk do të kishte dhënë kurrë më shumë se sa një shikim kalimtar Bathshebës, nëse do të kishte pasur mundësinë për të parë pasojat tronditëse.
Unë besoj me gjithë zemër, se pak veta, nëse do të kishte të tillë, do të largoheshin nga fjala e Perëndisë, nëse do të mund të shihnin se çfarë do të sillte kjo gjë. Regjistrimi i rënjes tragjike të mbretit David është dhënë nga Perëndia dhe duhet merret seriozisht nga kisha në këtë epokë korintase, si paralajmërim lidhur me patologjinë e faktorëve njerëzor që çojnë në rënjen morale. Të cilët janë: pandjeshmëria, që vjen përmes epshndjelljeve konvencionale të kulturës. Sindroma vdekje prurse, që vjen përmes çlodhjes morale të disiplinës. Pasojat verbuese të fiksimit epshor. Dhe racionalizimi atyre që janë bërthyer nga epshi. Në rastin e Davidit, cikli përfshiu kuror shkelje, gënjeshtër, vrasje, degenerim familjar dhe dobësim kombëtar. Patologjia është e qartë, dhe të tilla janë edhe pasojat e tmerrshme të epshndjelljes. Të dyja, jo vetëm që duhet të na udhëzojnë, por edhe të na friksojnë. Ta trembin për vdekje epshndjellje në ne. Vullneti i Perëndis, pastërtia. Nga një herë, njerëzit që e mbajnë veten për të krishterë, thjesht nuk e pranojnë atë që po them në lidhje me pastërtinë. Ata e konsiderojnë një mësim të tillë si diçka të periudhës viktoriane dhe puritane. Nuk është as pak mësimi i periudhës viktoriane. Mësimi i periudhës puritane është që të shkem me të, sepse është tërësisht biblik. Si përgjigje, njerëzve të tillë u sjell në mendje thirrjen më të qartë për pastërtinë seksuale që di. Dhe kjo është nga 1 Thesalonikasve kapitulli 4, vargjet 3 deri në 8. Sepse ky është vullneti i Perëndis, shenjtërimi juaj, të hiqni dorë nga kurvëria, që secili prej jush të di ta mbaj enën e vet në shenjtëri dhe mender. Jo me pasion e epshi, si edhe paganët që nuk e njohin Perëndin, dhe që askush të mos ka përcej dhe t'i bëj keq me lakmi këtë punë vëllait vet. Sepse Zoti është akmarës për të gjitha këto, si kurse ju thamë dhe dëshmuam edhe më parë. Prandaj, a i që i hedh poshtë këto gjëra, nuk hedh poshtë një njeri, por Perëndin që na dha edhe frymën e ti të shenjtë. Nëse leximi i këtij pasazhi nuk është edhe aq bindës lidhur me etikën biblike, duhet të kuptojmë se zbatohet në Levetiku kapitulli 19 vargu 2, ku Perëndia thotë: jini të shenjtë, sepse unë Zoti, Perëndia juaj jam i shenjtë. Një urdhëresë e dhënë në kontekstin e paralajmërimeve kundër devijimeve seksuale. Dua të vë në pa edhe se tek 1 Thesalonikasve jemi thirrur për të shmangur imoralitetin seksual dhe trier jemi thirrur për të qenë të shenjtë. Mohimi i kësaj është mëkat kundër frymës së shenjtë, pranisë së Perëndisë të gjallë, siç e bën kaq të qartë pasazhi tek Thesalonikasit. Siç ka shkruar edhe studiuesi i Dhjatës së Re Leon Morris. Njeriu që kryen një akt pa pastërtie, nuk po thyen një kod thjesht njerëzor. Madje as nuk po mëkaton kundër Perëndis, që në një kohë në të shkuarën, i dha ati dhuratën e frymës. A i po mëkaton kundër Perëndis që është i pranishëm në atë qast. Kundër njërit që vazhdimisht e je frymën. Akti i pa pastërtis është një akt përbuzje kundër dhuratës së mirë të Perëndis, pikërisht në çastin që po ofrohet. Ky mëkat shihet në dritën e vetë të vërtet, vetëm kur shihet si parapëlqim për papastërtinë në vend të frymës që është i shenjtë. Prandaj për atë që pohon se është i krishter, mohimi lidhur me pastërtinë seksuale është mohimi i Perëndis, dhe kjo mund të nënkuptojë një besim të rrem. Disiplina e pastërtisë. Burra, nëse jemi të krishterë, është jashtëzakonisht e rëndësishme të jetojmë jetë të pastra, të perëndishme, në mes të kulturës sonë korintase dhe pornotopiase. Ne duhet jetojmë mbi statistikat tmerruese, ose kisha do të bëhet gjithnjë më e pavlefshme, e pafuqishme, dhe fëmijët tanë do ta braktisin. Kisha nuk mund të ketë fuqi pa pastërti. Kjo kërkon që të jetojmë thënien e palit. U shtrojuni
për të qenë të perëndishëm. Djerë se shenjt. Llogaridhënia. Një vend i rëndësishëm për të nisur trajnimin ton me disiplinën e llogaridhënies. Kjo duhet bërë me dikë që rregullisht ju kërkon llogari për jetën morale, duke ju bërë pyetjet e vështira. Nëse je i martuar, do të ishte ideale të përdorësh bashkëshorten, por këshilloj edhe një burr tjetër, dikë që nuk të lë kusur në çështjet e pshëndjellëse. Të nevojitet dikush i së njëjtës gjini që do të kuptoj seksualitetin tënd të rrësisht. Dikush me të cilin mund të jesh krejt i ndeshëm, të cilit mund t'i rëfesh tundime dhe tërheqje. Të nevojitet dikush që do të ndihmojë të respektosh kufit dhe të mbash shpirtin besnik ndaj Perëndisë. Në këtë lidhje, mendoj për një shitës të veçantë, i cili rregullisht mban kontakt llogaridhënie përmes telefonit me shitësit e tjerë të krishterë dhe madje punon për të programuar udhëtime nëpër qytete në të njëjtën kohë kur ato do të jenë atje. Krahas kësaj vjen disiplina e lutjes. Më shumë për këtë do të dëgjojmë në kapitullin 8. Lutu për ditë dhe veçanërisht për pastërtinë tënde. Habitem sa pak burra të shqetësuar për jetën e tyre lutem për këtë. Kërko lutjet e bashkëshortes dhe miqve të tu, si dhe lutu për të tjerët për këtë aspekt. Mos pritë të pyesin. Lutu edhe për pastërtinë e miqve të tu. Ata ka nevojë për lutje njësoj si ti. Mësimi përmendësh. Një gjë tjetër. Mbushu me fjalën e Perëndisë përmes disiplinës së mësimit përmendësh. Zoti ynë u bë shembull në kundërshtimin e tundimeve të Satanit me 4 citime të sakta nga shkrimet e Dhjatës së Vjetër. Psalmisti tha: "Si mundet njëri ta bëjë rrugën e tij të pastër, duke e ruajtur me fjalën tënde?" Dhe e kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time, që të mos më katoj kundër teje. Natyrisht, ai po i referoi tërë fjalës së Perëndisë, jo vetëm pasazheve që merren me epshëndjelljen. Megjithatë, kam parë mësimin përmendësh të 1 Tesalonikasve kapitulli 4 vargje 3 deri në 8, që të ndryshoj jetën e një burri. Disiplina e mendjes është natyrisht sfida më e madhe, dhe do të diskutojmë për këtë gjërësisht në kapitullin 6. Shkrimi shpesh e paraqet këtë disiplinë si disiplinë të syve. Burra, është e pamundur të arruani mendjen të pastër nëse jeni si ai qullaci që sheh televizor gjithë kohës. Në një javë do të shikoni më shumë vrasje, kurorë shkelje dhe fëlliqësi, sesa gjyshrit tan kanë lexuar gjatë gjithë jetës së tyre. Këtu kërkohet veprim më radikal. Jezus i tha, dhe nëse syri të skandalizon për mëkat, nxire. Është më mirë për ty të hysh me një sy në mbretërinë e Perëndisë, se sa të kesh dy sy dhe të të hedhin në ferë të zjarit. Marku kapitulli 9, vargu 47. Asnjë burr që lejon të qarkulloj në për shtëpinë dhe mendjen e tij kalbësinë e rrjetit televiziv HBO, videot që nuk mund të shikohen pa praninë e prindërve, dhe revistat e ndryshme pornografike, nuk do t'i shpëtoj e pshëndjeljes. Jobi na dha urtësi për kohën ton. Unë kisha bërë një beslidhje me sytë e mi. Si mund t'a fiksoja pra shikimin mbi një virgjëresh? Jobi kapitulli 31, vargu 1. Si mendoni se do t'jeton të Jobi në kulturën ton sot? Ai e kupton të urtësin e fjalve të urta. A mund të mbaj burri një zjarë në gji, pa djegur rrobat e trupit? Burra, beslidhja Jobit e ndalon shikimin për herë të dytë. Do të thotë i trajtosh të gjitha gratë me dinjitet, duke i parë ato me respekt. Nëse veshja apo sjellja e tyre të shqetëson, shikoj në sy dhe askund tjetër, dhe largohu sa më shpejt që të jetë e mundur. Mendja përfshin edhe gjuhën. Pasi siç tha edhe Jezusi,
sepse çka zemra qet goja. Mateu kapitulli 12 vargu 34. Pali është më specifik. Por kur vëria dhe çdo pa pastërti ose lakmi, as mos të përmendet ndër ju. Ashtu si i ka i e shenjtorve, as pandeshmëria, as të folurit e pamend e fjalë për të përqeshur, të cilat nuk kanë hije, por më tepër falënderim. Sepse këtë e dini që asnjë kurvar ose i papastër ose lakmitar, i cili nuk ka ndonjë trashëgimi në mbretërinë e Krishtit dhe të Perëndisë. Efesianët kapitulli 5 vargjet 3 dhe 4. Nuk duhet ketë humor seksual, fjalë të ndyra, as fjalë të pajishme, ashtu si shumë të krishter janë të prirur të thonë për të vërtetuar se nuk janë jashtë botës. Gardet. Burra, thurni gardet të disiplinuara rreth jetës suaj, sidomos nëse punoni me gra. Përmbauni nga intimiteti verbal me gra të tjera, përveç bashkëshortes suaj. Mos ja hapni zemrën një gruaje tjetër, as mos ja tregosh qetësimet e saj. Intimiteti është një nevojë e madhe në jetën e shumicës së njerëzve. Dhe të folurit për çështje vetjake, sidomos për problemet, mund të plotësoj nevojën e dikujt për intimitet, duke zgjuar dëshirën për më shumë. Shumë lidhje të jashtëligjshme fillojnë pikërisht kështu. Në nivel praktik, mos prek. Mos i trajto gratë me ndjenjën e dashurisë së zakonshme që tregon ndaj femrave që kanë familje. Sa tragjedi ka nisur me prekje vëllazërore apo atërore dhe me përqafime dashamirëse. Ndoshta të duhet të rrezikosh që të vlerësohesh gabimisht si antipatik apo i ftohtë nga disa gra. Kurdo që darkon apo udhton me një grua, ftohet edhe një të tretë. Kjo mund të jetë e vështirë, por t'jep mundësinë të shpjegosh arsyetimin tënd, gjë që në shumicën e rasteve do të sjell respekt në vend të sikletit. Shumë gra me të cilat të lidh puna do të ndjen edhe më rehat në bashkëpunimin me ty. Mos flirto kur, as me shaka. Flirtimi është në thelb mikllues. Ti mund të mendosh se po tregohesh i lezetshëm, por kjo shpesh ngjall dëshira të pashpërblyera të personit tjetër. Realiteti. Ji real për seksualitetin tënd. Mos u je pas llomotitjes gnostike bosh për të qenë i krishterin mbushur me frymën e shenjtë që kur nuk do ta bënte një gjë të tillë. Më kujtohet mirë një burr që me indignat çirrej se do të qëndronte shumë larg nga një mëkati të tillë. Ra në mëkat brenda disa muajve. Përballu me të vërtetën. Mbreti David ra. Edhe ti mund të biesh njësoj. Vetëdija hyjnore. Së fundmi është disiplina e vetëdijes hyjnore. Kjo është disiplina që mbajti Jozefin gjatë tundimeve të gruas së Potifarit. Si mund ta bëj unë këtë të keqe të madhe, tha ai, dhe të kryej një mëkat kundër Perëndisë? Zanafilla kapitulli 39 vargu 9. Dhe ai ia mbathi: Arratisju pasioneve rinore dhe bjeru pas drejtësisë, besimit, dashurisë dhe paqes bashkë me ata që e thrasin emrin e Zotit me zemër të pastër. Kështu na lajmëron Pali tek 2 Timoteut kapitulli 2 vargu 22. Burra, nxehtësia e kulturës sonë na shtyp me manit dhe pornotopitë veta. Shumë veta në kish janë përzhitur. Statistikat e tregojnë qartë këtë. Në mënyrë që të mos bëhemi pjesë këtyre statistikave, duhet të derdhni ca djerës të disiplinuara. A jemi aq burra? A jemi burra të Perëndisë? Unë lutem të jemi. Ide për të ushqyer mendimin. Kisha ungjillore bashkëkohore e parë në përgjithësi është Korintase deri në palc. Ajo vazhdon të zjej në lëngjet e shkrirat e epshit të vetë. A pajtohesh me këtë konstatim apo jo? Po në lidhje me kishën tënde?
Po në lidhje me jetën tënde? Në këtë qast të epshit, Perëndia humbet gjithë realitetin. Satani nuk na mbush me urrejtje për Perëndin, por me harresën e Perëndis. Thënie e Dietrich Bonhoeffer. A e ke parë se kjo është e vërtet në betejat e tua me tundimin? Cila është mënyra më efikase për të parandaluar dështimet morale? A është letra e parë e Thesalonikasve, kapitulli 3 deri në 8, tepër e ngushtë për të pranuar si detyruese për burrat e krishterë sot? Pse po ose pse jo? Nëse jo, si mund ta vëmë në veprim këtë pasazh që të jemi fitimtarë në luftën tonë për pastërti? Çfarë lidhje ka shenjtëria e Perëndisë me shenjtërinë tonë? Shikoni Levitiku kapitulli 19 vargu 2. Duke marrë parasysh imoralitetin bizotrues të kulturës në të cilën jetojmë, si mund të shpresojmë për t'i ruajtur mendimet dhe sjelljen tonë të pastër? A është vërtet i nevojshëm paralajmërimi për të thurur garde në marrëdhëniet me gratë në jetën tonë? A është kjo ulje për gratë? A nuk është ulje për veten? Zbatim përgjigje. Për çfarë të foli Perëndia ty në mënyrë të veçantë dhe të fuqishme në këtë kapitull? Foli atij për këtë më një herë tani. Mendo për këtë. Rendit të paktën 6 pika zbatimi specifike dhe praktike lidhur me moralitetin seksual nga përvoja e Davidit në 2 Samueli kapitulli 1.